Përveç banorve të Golemit, askush tjetër nuk e din se në mes të kësaj panorame është krijuar edhe një shesh për hedhin e mbeturinave. Kjo si pasoj e pa aftësi së bashkisë Shkodër në organizimin e punës për mbajtjen pastër të mjedisit. Po të ishte thjesht për kondinjeret e të imbushur, nuk do t'ja vlente, pasi pamjet të tila të shëqirojnë edhe brënda qytetit të Shkodrës dhe fatkesisht janë bërë të zakonshme. Por këtu ndryshon puna, pasi nuk janë thjesht kondinjeret e mbingarkuar me mbeturina, por një sipërfaqe për 100 metra që është kthyer në shesh mbeturinash të shumë llojshme, me shtëpive të banimit, lagja më poshtme e Golemit. Janë pamje që nuk ka nevoj për komentre dhe situatës se krijuar për muaj me radhë, pa dashur t'ja di njëri jo thjesht për shëmtim që japin kësaj zone, por që është më rëndësishme për rezikun që mbartin si vatra epidemie, sidomos tani gjatë virus me temperaturat të larta. E jo vetëm kaq, por edhe si vatra të mundshme zjarri, fare pranë shtëpive, ku pikërisht këtu pak ditë më parë flakët e zjarrit ishin mjaft kërcënuese për shtëpit, gjurmët e cilave janë akoma të freskëta. Natyrisht që nuk ka se si të ndodhë ndryshe, përderisa bashkia Shkodër nuk është se ka humbur betejën për pastrimin e mbeturinave, pasi kjo do të ishte gjysma e së keqes. Problemi është se ajo nuk po përfshihet fare në këtë betejë, por vazhdon me një ritëm pune të mbështet, duke mos ngjallur asnjë shpresë dhe besim tek qytetarët se do të ndryshojë diçka për mirë. Gjendja skandaloze e mbeturinave është treguesi më domethënës i papërgjeshmërisë së saj ndaj qytetarëve që kërkojnë cilësi jetese dhe jo jetese mes flerash.